Të nderuar besimtar, miq dhe dashamirës kudo që ndodheni, që na ndiqnin nga valët e Radio Spektrum 96.4 MHz dhe nga faqet zyrtare e komunitetit musliman të Shqipërisë në Facebook, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Jemi në një tjetër puntatë e emisionit Koha për Syfyr dhe në këtë puntatë do flasim për shpirtin e adhurimeve, do flasim për sinqeritetin. Dhe për të folur për këtë temë, kemi të ftuar bashkë me kolegun Dorian Demetja, myftiun e Beratit Zotin Baftiar Këllezi. Mëftim mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Faleminderit për ftesë. Është kënaqësi t'ju kemi në studio. Ta nisim fillimisht me një përkufizim të ihlasit, të sinqeritetit. Çfarë është sinqeriteti? Atëherë kuptimi i ihlasit marr nga kuptimi leksikor i fjalës, do thotë pjesa më e kulluar, pjesa më e zgjedhur, ai ka e çdo gjëje. Prandaj është quajtur edhe kështu ky virtyt i lartë, ky shpirt i adhurimit, që kur i dedikohet adhurimi Allahut, i dedikohet në mënyrë më të pastër, më të kulluar, më larg çdo lloj turbullimi të kësaj pastërtie që ka kjo ndjenjë, ky virtyt kaq i lartë. Ky është kuptimi dhe lidhja që ka kuptimi leksikor me atë terminologjik dhe emrin që përdorim ne si cilësi e mirë. Njëri i sinqert. Shpeshherë kjo fjalë vjen si sinonimi devotshmërisë, sinonimi përkushtimit, ndonjëherë sinonimi besnikërisë, ndonjëherë sinonimi i niyetit të pastër, i qëllimit të mirë që ka njeriu. Të gjitha këto herë pas here përdoren në vend të njëra tjetrës. Kjo është kuptimi i përgjithshëm i sinqeritetit. Marr ky shpjegim nga kuptimi i ihlas në arabisht. Pra në Kur'an po të shohim, Kur'ani kushtohet një sure vetëm një sure sinqeritetit dhe thuhet që kjo sure është edhe një treta Kuranit vlera po, në aspektin e vlerës. Çfarë do të thonë ka kjo? Është sure që në popull njihet si sure Kulu Allahu Ahad. Është një sure që tregon monoteizmin e besimtarit, lidhjen që ndjenjat e pastërta të adhurimit, të besimit duhet përkushtohen totalisht krejtësisht vetëm Zotit një, Zotit të gjithësisë që është Allahu Xhaleshanhu. Prandaj edhe thuhet, duke u drejtuar profetit dhe të gjithë besimtarve, ndjekësve të rrugës profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam, thuaj që Allahu është një. Kjo është deklarata e fuqishme që rrëzon çdo lloj paganizmi, rrëzon çdo lloj pretendimi për një zot tjetër. Zoti një i vetëm është vetëm Allahu Xhaleshanhu, Kul huwallahu ahad. Allahu samed, Allahu është ai i cili të gjithë krijesat kanë nevojë për të dhe ai nuk ka nevojë për asnjë krijesë. Lem jelid o lem jelid, ai nuk ka lindur kënd dhe as nuk është i lindur. Të gjitha këto janë fjalë të sinqerta të dalë prej zemrës, që nëse përsëriten zbresen akoma më shumë në zemër, që dëshmojnë sinqeritetin në besim të çdo besimtari. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, kjo sure është e barazgjeshme për nga shpërblimi, për nga sevapet, sikur të kesh lexuar një të tretën e Kur'anit. Shpërblimi i madh, sepse përmbajtja është e madhe, sepse deklarata është aq e fortë, aq e fuqishme, aq themeltare në besimin ton si musliman, sa ka këtë shpërblim kaq të madh. Do të thonë kur themi sinqeritet, pra e shikojmë në dy prizma, themi në pjesën e besimit, siç është surja Ihlas, surja Kulhu Allahu, domethënë, pra që vërteton Zotin, që e tregon Zotin cilësit, atributet e Zotit, pra besimi i pastër, sinqeritet, domethënë larg dukjes, i pastër besimi në këtë rast konkret, domethënë larg lëvdatave, se themi larg asat interesave të ndryshme. Në këtë rastin konkret kemi pra sinqeritet në besim. Pastaj kemi edhe sinqeritetin në marrëdhënie me njerëzit. Por që në sinqeritetin e besim pra ishte pjesa e surës Kul Huwallahu. Pra themi nëse një vepër, themi kështu për shembull, është trupi, sinqeriteti është shpirti i saj. Ose vepra është njëri krah, sinqeriteti është krahu tjetër. Pra, një vepër pa sinqeritet nuk plotësohet. Pa pas një krah tjetër nuk mund të fluturojë, nuk mund të shkojë gjykundi për shembull, dhe me të vërtetë pas pati një trup shpirtin, nuk ka vlerë, nuk ka kuptim. Pra, aq rëndësi ka sinqeriteti në fen tonë. Sërse shpesh herë sinqeriteti njihet e kundërt a hipokrizisë, domethënë e shfaqjes, e dukjes. Dhe sa më i sinqert njeriu të jetë, aq më larg këtyre dukjeve, shfaqjeve ose pretendimeve për të pëlqimin të dikujt tjetër përveç Zotit është. Kështu që për këtë arsye se sa urryer është hipokrizia në fe, aq e dashur është edhe
ndjenja e sinqeritetit, virtyti lart i sinqeritetit. Fiton vlerë me të kundërtën e saj. Pse është kaq me vlerë dom? Pse na urdhëron Kurani që të jemi të sinqertë? Kurani na urdhëron ne dhe përpara se të urdhërojë besimtarët ka urdhëruar profetët si njerëzit më të zgjedhur të Allahu xhaleshanuhu, sepse sinqeriteti është parimi më i rëndësishëm. Është gjëja prej të cilës ne nuk duhet heqim dorë në asnjë nga veprimet tona. Qoftë kjo në besim, qoftë në adhurim, qoftë në fjalë, në vepra, në marrëdhënia që kemi me të tjerët, sepse ka një shtrirje të përgjithshme, sepse njeriu nuk mund ta mbartë për një farë kohë këtë ndjenjë dhe të mos e mbartë për një pjesën tjetër të jetës. Jo, është një ndjenjë që duhet ta shoqërojë besimtarin në çdo hap të jetës. Është parimi më i rëndësishëm për ne, sidomos për punët që i përkasin botës tjetër. Sinqeriteti për ne është forca më e madhe, është ajo që na shtyn të bëjmë vepra të mira. Një njerëz të sinqert janë ata edhe që i përballojnë me lehtësi dhe sfidat, vështirësitë e jetës, sidomos vështirësitë që hasin në praktikimin e fesë. Njerëzit e sinqert i kalojnë ato me më lehtësi, më të lehtat duken sprovat e jetës për njerëzit e sinqert. Jo se ato janë ashtu, por kjo ndjenjë i bën që atyre njerëzve të duken. Është forca dhe pika me fort e mbështetjes, ku ne mbështetemi. Është duaja me pranuar të këzoti. Mjafton që punët të bëhen me sinqeritet. Dhe është sikur të kesh thënë Allahut, o Allah, ashtu si ti kërkon, unë të bëj këtë vepër. Të bëj vetëm për të fituar kënaqësinë tënde. Vetëm sepse ti e urdhëron që unë të bëj këtë vepër. Atëherë, kjo është një formë duaje, fakti se ti po i bën veprat me sinqeritet, është një dua më vete që e thot, i kërkon Allah, to Allah ma prano. Dhe shejtani nuk ka forcë, madje, mbi robërit e sinqertë, sepse e kemi dhe një ajet kuranor, në më thënë, kur përzihet dhe mallkohet shejtani dhe i thot Zotit që unë do t'ja zbukuroj mëkatet njerëzve, thot, sa ti jem në tokë, thot, dhe do t'i larguj ata nga rruga e drejtët, përveç robëve të tu të sinqert. Edhe Zoti pastaj në ajetet e tjera pastaj e mbështet pjesën e robëve të sinqert që thot vetëm robët e mi të sinqert do të shpëtojnë nga ndëshkimi edhe kemi edhe shumë ajete të tjera kuranore ku i jepet prioritet njerëzve që ose është një hadith i profetit ton sallallahu alajhi wasallam kur thot që do të shkatërrohen njerëzit thot përveç dietarëve thot. Edhe ata do të shkatërrohen përveç atyre që vepruan me dijen e tyre. Edhe ata do ndëshkohen, pra do të shkatërrohen thon përveç të sinqertëve. Pra këtu shohim tre faza. Shohim fazën e parë e ditunisë. Pra neve ne kërkohet në radhë parë të dim. Pastaj faza e dytë është që të punojmë me dijen, sepse dija në momentin që nuk punon me dijen, kthehet në disfavorin tënd. Por edhe po punove me dijen, pas një fazë tretë dhe më kryesore, që është sinqeriteti në ato punë që ti do të bësh. Sepse në momentin që ti e bën me dijen që ke, pa e bën për dukje, e bën për një interes veçantë, e bën domethënë për lëvdatat, për pëlqimet, për duratrokitje ose për të marrë çamëritë, ku diun të tjera, domethënë ngjashme, atyre këtu Zoti nuk e pranon. Sepse Zoti thotë unë nuk pranoj ortakëri, thotë në punën time. Një gjë që është për kënaqësitë Allahu xhaleshanu, nuk mund të jetë edhe për këtë arsye tjetër. Do të jetë vetëm për atë. Gjithashtu për të shtuar atë çfarë thënë, sinqeriteti është edhe të thuash rruga më e shkurtër për tek e vërteta. Çfarë do të thotë kjo? Njerëzit të cilët vërtet kanë dashur të njohin Zotin, Zotin një, të njohin fenë e vërtetë, të njohin Islamin, zakonisht në botën perëndimore ose atje ku nuk kanë shumë njohuri rreth fesë, pasi janë orvatur sa në një vend, në një vend tjetër për të gjetur atë qetësinë shpirtërore, për të gjetur fenë e vërtetë, për të gjetur konceptin e më të sakt të botëkuptimit, kuptimit të fesë. Atëherë e shohim se në fund ata kanë gjetur Islamin, sepse kanë qenë të sinqertë në kërkimin e të vërtetës. Kanë qenë të sinqertë dhe të vendosur që të gjejnë atë që është e drejta dhe e pranuar tek Zoti. Dhe këtë, kjo ka bërë shkak që Allahu t'i udhëzojë ata për tek e vërteta. Këto janë cilësi vërtet që ne kemi shumë nevojë t'i kemi, t'i kultivojmë edhe tek brezat dhe kështu të formohet një shoqëri ideale me këtë lloj cilësie. Cilët janë ata persona që kanë virtytin e sinqeritetit? Që të themi ne, këto janë, ai është një person që ka këtë virtyt. Çfarë duhet të përfaqësojë?
Personat më të sinqertë në historinë e njerëzimit janë profetët, janë të dërguarit e Zotit. Për ta nuk mund të mendohet e kundërta. Nuk është diçka që ata e mundojnë vetëm për të arritur një gradë të sinqeritetit. Zoti ju ka dhuruar dhe ju ka falur sinqeritet që në momentin që ata kanë qenë profet, sepse ata kanë qenë shembull. Shembulli i sinqeritetit duhet të jetë më i miri edhe në këtë virtyt. Dhe ne prej tyre mësojmë, sidomos nga profeti i fundit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Njerëz të tjerë të sinqertë kanë qenë ata të cilët kanë ndjekur sa më mirë hapat e profetëve, kanë bërë siç kanë bërë ata. Kjo tregon se këta janë të sinqertë. Njerëz që e kuptojnë në vërtetë se janë të sinqertë është në momentin e sprovës, në momentin e sfidës, nuk të hiqen. Përballen dhe mendimin e Zotit ja dalin. Do të thotë ajo forca që të jep sinqeriteti dhe arrin që ti të dalësh i fituar nga kjo sfidë. Ne që shikojmë nga jashtë dikë pasi ka fituar këtë sfidë, themi se ky njeri është i sinqertë. Atëherë kur bën diçka që shpirti e ka të dashur, kur jep shumë nga pasuria që është e dashur për shpirtin e njeriut, ose kur sakrifikon me mundësitë e tij, me kohën e tij për fe, për diçka sublime të lartë, siç është feja, atëherë themi se ky njeri është i sinqertë. Po sakrifikon gjithë këto gjëra, nuk mund ta bëj hipokriti. Një herë, dy herë dhe nuk është i vazhdueshëm. Tjetër fakt, vazhdueshmëria në veprat e mira tregon se njeriu është i sinqertë. Se një njeriu i cili nuk e ka këtë virtyt të lartë, sinqeritetin, por ka të turbulluar, të turbullt niyetin e tij me hipokrizi, atëherë nuk është i vazhdueshëm. Vazhdueshmëria tregon se njeriu është i sinqertë. Domethënë, edhe nuk varet çdo gjë se sa i suksesshëm është ky, është e barabartë me sinqeritet. Pra nuk ka lidhje këtu, sepse suksesin ta jep Zoti, e tawfik min Allah, pra suksesi e jep Zoti, ja jep atit që do. Lillahi mulku semawati wal ard, atit i takon çdo gjë që është në tokën e qiellit, Zoti ja jep. Edhe atyre që ai jep bile pasurinë, famën, këto, edhe ato e kanë sprovë të gjitha këto. Por nuk varet kjo se sa i madh është ky, sa famë është ky, sa sukses ka ky, sa fansa ka ky. Edhe ky çika me të vërtetë i tillë. Pra, ose sa ndjekës ka, se kemi pas profet për shembull, kemi pas profet që kanë pas shumë pak vete kanë ardhur mbrapa. Bile transmetohet që edhe nuk kanë pas fare. Ama ata nga Zoti e kanë marrë shpërblimin sepse e kanë bërë punën me sinqeritetin e plotë. Pra, do të thotë që kënaësia e Zotit, do të thotë që kënaësia e Zotit nuk që ka barabart me se sa ndjekës ka mund, sa sukses ka mund, se to janë një mirësi ose një sprovë që vjen nga i madhi Zot. Por sa të sinqertë jemi ne në punën tonë. Sepse profeti alayhis salam thotë inna Allah la yundhuru ila suwarikum walakin yundhuru ila qulubikum. Pra, Zoti nuk shikon tek pamjet e juaja, tek fizionomitë e juaja, por shikon tek zemrat e juaja. Ose në një hadith tjetër që thot profeti që kini kujdes thot në trupin e njeriu ndodhet një copë mishi, po u prish ajo, prishet të gjithë trupi. Qofse ajo është mirë, i mirë gjithë trupit, ajo është zemra. Zemra jo në aspekt fizik, pa këtu në aspektin shpirtëror. Zemra përfaqëson domethënë sinqeritetin. Zemra këtu domethënë, pra siç është zemra ke trupi i njeriu, aq kuptim plot është sinqeriteti. Tek zemra është edhe vendi i sinqeritetit, domethënë aty është madje sinqeriteti dhe ndjenja të tilla si sinqeriteti, përkushtimi, devotshmëria, quhen adhurime të zemrës. Ti adhuron Allahun, adhuron Zotin tënd me zemrën tënde, ashtu siç bën me gjymtyrët e tu kur falesh, ashtu siç bën duke agjëruar, ashtu siç bën me haxhin, forma adhurimit të Allahut në bindje në urdhrit të tij. Adhurimi që bëhet me zemrën është në këtë ndjenjë, dhe një prej tyre është sinqeriteti. Si mund të arrim në sinqeritetin? Çfarë do të bëjmë? Sinqeriteti arrihet fillimisht mendoj duke kuptuar madhështinë e Zotit, duke kuptuar plot fuqishmërinë e Allahut, që ai është i gjithfuqishëm, ai ka gjithçka. Ai është i plot fuqishëm për të bërë diçka që mjafton të thotë bëhu dhe ajo bëhet. Në momentin që arrin sa më shumë ti të bindesh për këtë, e kupton që nuk ja vlen të bësh diçka për dikë tjetër. Nuk ja vlen që të presësh kënaqësinë e njerëzve kur ke mundësi të fitosh kënaqësinë të gjithë pushtetshmit që ti po e shton njohurinë për të. Domethënë, njohja e Allahut në vetvete të bën të detyron të imponon, të jesh i sinqert, sepse nuk ja vlen për askënd tjetër të bësh diçka. Vetëm atij duhet t'i takoj adhurimi.
edhe me këtë edhe jemi urdhëruar që të jetë specifik vetëm për Allahun. Form tjetër është duke parë dhe duke lexuar për njerëzit e sinqertë, duke parë jetën e profetëve si njerëzit më të sinqertë në rrugën tokësore, në gjithë historinë njerëzore, duke lexuar për ta, duke njohur jetën e tyre dhe tregon shembuj. Pastaj duke ardhur brez pas brezi mes shokëve, mes miqve që ne kemi, të zgjedhim njerëz që i mendojmë se janë të sinqertë. Se njeriu vetë nuk mund të dalë të pretendojë se është i sinqertë. Madje si shenjë e sinqeritetit të tij është frika se nuk është i sinqertë. Kjo tregon se ky është përderisa e ka kaq këtë kujdesim, ka shqetësim, a jam as jam, se mos ndoshta kam bërë diçka që është hipokrizi. Si njeriu duhet ta hetoj her pas here veten e vet, për shembull, bëj një vetë kontroll. Për çfarë bëra? Sepse madje ne kemi shumë mirësi nga Zoti. Qofse mirësitë vijnë nga Zoti, ne themi elhamdulillah dhe falenderojmë Zotin. Por ne nuk duhet të shikojmë atë pjesën që ta shpërblehemi në këtë botë. Ne se kjo botë është bota e shërbimit. Bota tjetër është ajo bota e shpërblimit. Për shembull, ja agjërimi, jemi në muajin e Ramazanit për shembull. Agjërimi, përveç se është një ibadet me shumë vlera shpirtërore, po ka edhe vlera shëndetësore. Po ne mund të themi që e marrim agjërimin vetëm për të bërë një perhiz ose për të bërë trupin mirë. Në momentin që e mendojmë këtë, ajo bim nga ik në sinqeriteti. Ose ke namazi. Namazi është një kohësisht edhe fizkulturë, se kanë edhe doktorët e kanë këshilluar, po neve nuk e falim namazin për këtë. Pra, ne falim namazin ose agjërojmë ose e bëjmë vetëm për krenësinë Allahut xhaleshanu. Nëse me këtë kemi disa të mira që i mbart në vete, është çështja që neve e mirpresim, por qëllimi ynë nuk është asnjëherë ajo tjetër. Pra, ne nuk duam që ta cënojmë sinqeritetin ton, duke menduar që të marrim domethënë disa, për shembull, në rast konkret, për shembull, ka qenë në ditët tona, dhe kjo ka ndodhur në Mekë më kërë me, thotë një person i cili kishte humbur qesën e lek, edhe po priste të vitë lek nga Basra, tregohet, edhe thotë, mi po, ndërkohë që po prisa këto ditë, thotë, fillon duke mu zgjatë edhe mjekra edhe flokët, edhe shkova ke një berber, edhe i thashë atit berberi, thotë, po hatër të Allahut, thotë, a më ruan, a më qetha, sepse kështu puna, thotë. Edhe ai ndërkohë që ishte duke u morë me një punë tjetër, pra po qetha një person tjetër, e la atë dhe u morë me këte. Edhe ky fillon duke u anku, po pse? Po ti thotë do m'japësh si kundër vlerë të asaj, do m'japësh që shpërblim, kurse ky shpërblim në këtë do më hapi Allahu, thotë. Edhe i vuni për parësi atit. Edhe e qethi. I erdhën lekët këtit nga Basra dhe shkoi me adhën berberit, jo, thotë, nuk e du. A madje berberi i dha edhe ca lektit me çës kishte. Ku ky erdhi me adhën lekët mbrapsht në asnjë mënyrë, thotë. Unë e bëra për kënaqësinë e Allahut. Edhe sot e kësaj dite, thotë, kanë kaluar 40 vjet dhe unë atit berberit, thotë, i gjithmonë sa që ngrihem, thotë, i bëj lutem, i bëjmë dua, lutem. Shikoj me mes përpis sinqeritetin ai, thotë, nuk e mori dhe ky tjetri vazhdon të lutet për primin vogël sinqeritet, domethënë, sjell që dikush për vjet tëra të bëj dua për ty. Nuk e ngatron pra kënaqësinë e Zotit, që atë që bën për hir të Zotit nuk mes me ngatrur me njerëzit. Se kemi rastin e një betaje për shembull kur Hazreti Aliu, nipi i profetit alayhis salam, duke luftu me një armik e vënë përposhtë. Momentin që donte me e vra, ai i bështyn në fytyrë. Dhe ai tak stepet. E stepet dhe e liron. Kjo habit, sa ishte gati për të vrarë, domethënë. Thotë, pse të vrave, thotë. Sepse herën e parë ndesha me të vrarë për hir të Allahut, thotë. Herën e dytë më ngatru qëllimi, thotë, më tim mbështyve, më ngatru me egon time. Pra ne do të lash të lirë, thotë. Pse feja juaj, thotë, kaq e imët, kaq imët i shikon, kaq me hollësi shikon gjëra, thotë. Edhe ai pas e kthej edhe musliman. Shikoj sinqeritetin se sa e kam parë. Dhe në sinqeritet duhet patur para se fillimi dhe fundi. Fillimi i çdo gjëje është unë këtë adhurim bëhet fjalë gjithmonë sinqeritetin e adhurim është unë po e bëj sepse Allahu më ka urdhëruar, për asnjë lloj qëllimi tjetër. Dhe fundi i punës është që unë dua ta arrij ta bëj këtë adhurim me qëllim që të fitoj kënaqësinë Allahut. Fitoj kënaqësinë Allahut. Domethënë, madje ka dhe një gjë madhështore në lidhje me sinqeritetin që thon dietarët. Bukuria e sinqeritetit është thotë që një punë e vogël të bën që të kesh shpërblim të madh. Edhe pse ti ke bërë fare pak, por e ke bërë me sinqeritet, shpërblimi është shumë i madh. Dhe ka shumë punë të tjera që në sy të njerëzve duken të mëdha,
po për shkak se mungon sinqeriteti, ato nuk kanë asnjë vlerë tek Zoti. Dhe shpërblimi për to, në mos i pakët, dhe më thënë, është shumë, shumë nuk është, nuk është hira e Zotit, është aja ditë i famë shumë me tre kategorit e njërës, dhe pasaniku, dietari, luftëtari, të cilët kanë kryer vepra, që në duke janë shumë të mira, por kur dalin për para Zotit, dhe i pyet Zotit, thot i bona për hirë të në Zot, thot Zotit gënjen, thot, ti me të vërtet dhe jetën, ose me të vërtet dhe, dhe pasuria, ose me të vërtet dhe dituni. Po këte edhe që tjerë të thoshin ty, sa dietari madhë që ka ky, që tjerë të thoshin se sa bujari madhë që ka ky, ose se sa tri madhë që ka ky. Pra ti i bëre me të vërtet, po qëllimi nuk ishte kënaqësi ime, thot Zoti, po ishe që në sytë e njerëzve të dukesh ashtu, edhe i urdhëron engjujt, merrni zvarr çon në xhenem. Shiko, pra puna në dukje është e mirë, e madhe, gjigande, por ai qëllimi e ndryshimit, komplet pastaj në sytë e Zotit, është zero. Me që dolëm tek shpërblimi, çfarë frytesh korr njeriu kur një vepër kryhet me sinqeritet? Atëherë, veprat e kryera me sinqeritet, gjëja më kryesore që fiton njeriu është fiton kënaqësinë e Zotit, për të cilën ai kishte qëllim, kishte si synim, domethënë gjitha adhurimet i bëri për të fituar kënaqësinë e Allahut. Pastaj bërja e veprës me sinqeritet është një urdhër edhe profetik. Automatikisht veprat e bëra me sinqeritet bën që ti ndjekësh, ti bindesh urdhrit të profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, edhe të ndjekësh edhe rrugën e tij si robi më i sinqert i Zotit. Bën që veprat e tua të pranohen, se veprat e pasinqerta ose që është përzier hipokrizia nuk janë të pranueshme tek Zoti i gjithësisë. Si që përmëndë të dhe më përpara, bëjnë që njeriu të ruhet nga shejtani, njeriu i sinqert, ruhet nga cytjet, nga smimet, nga zbukurimet e gjunaheve që bën shejtani. Këto janë gjëra që njeriu i përfiton nga të qenur të sinqert. Në kujtova dhe një hadith profetit që thot, kush mendon një vepër të mirë dhe e bën, po, a i merë thot, nga 10 dhe në 700 dhe më shumë se vape. Më shumë është e cuditshme pse thot profeti kështu. Nga 10 deri në 700 më shumë se vape. Pra ky kategorizim mund të jetë për shkak se sa i sinqert është ai vepër në vetë. Sinqeritetit, po. Do të thonë mund të konceptohet edhe kështu, do të thonë. Pra e rëndësishme është që të parët tanë për shkak sahabët flasin brezi. Se brezi më i mirë ka qenë brezi i sahabëve, pastaj brezi i tyre, pastaj brezi i tyre të profetit, edhe ne kur marrim shemb, marrim gjithmonë nga ajo epokë. Por sigurisht jo se mungojnë. Në kohët e sotme nuk mungojnë. Unë do të auditoroj me një dy shembuj që ofsem lejoni, për shembull, ka qenë Zenul Abidini, ka qenë nipi i Azeti Aliut. Ai çdo mëngjes herët, pothuajse, domethënë, merrte gjithmonë në krah një thesë me ushqime dhe lënte në dyert e të varfërve. Po herët që ata mos kishin mundësi ta shikonin. Dhe ata e gjeshin ushqim, nuk e dishin kush e kishte lënë, po aty nuk mjaftonte një gjë e tillë, domethënë. Edhe kjo vazhdoi për shumë kohë kështu, derisa një ditë të nesërme nuk ndodhi më. As ditën tjetër nuk ndodhi. Dhe kur u vure, domethënë, kishte ndryu jetë Zenul Abidini dhe në shpinën e tij kishte disa flluçka me ajër, domethënë flluçka, domethënë, nga ajo pesha e që mbante, domethënë, dhe kur u pyetën të afërmit, ato thanë që dilte, pra aty u zbuluai. Që ai bonde asnjëherë nuk u kupton, dhe edhe sot në Mekë më kërre me që flasim, është një shoku im që ka studiu atje dhe ka ardhë, ka pasur një traditë e tillë që në shtëpitë e këtyre studentëve, ishin bashkë studentë, no, leshin në mëngjes herët ushqimin dhe ikshin. Dhe një shoku im tash, që këtë gjithmonë shikonte ushqim aty në pragun e derës, tha një herë do ta kap, tha. Edhe njëti si eroje, kuptimin që ta zbuloj, tha. Ta zbuloj, tha. Me të vërtet, në momentin që ai po vendoste, ky hap derën me zbulu. Dhe u pa në sy, dhe Arabia bëri, ja bëri i Arabi, kështu, dhe pra sa ditën ta nuk erdhi më ai. Në kuptimin se kishte diçka që do të më bëjë që mos e Zot. E bota për kënaqësinë e Zotit, në momentin që u zbulu ose ka qenë nëna jonë besimtarve Aisha radhiyallahu anha, sa herë për shkakun ndihmon të një të varfër, edhe u lutte për të varfër. Dhe kur e pyetën pse? Po un kur ndihmon një të varfër, tha, ai varfi lutet për mua. Dhe un nuk dua që të marr shpërblimin asaj ndihmës që bëra. Prandaj un lutem për të, thotë.
Shikoj sa imet i kanë kapat e pjesë që mos stacionoj sinqeritetin, ti sa më i plot në se vaprues si, të ka. Sinqeriteti në fakt është si tip sekreti që vendos Allahu në zemrën e njeriu. Thuhet në një thënie hadith, e thon disa se është që sinqeriteti thotë sot Allahu xhaleshan hadith kutsi, në disi shenjë. Sinqeriteti thotë është një sekret që unë e vendos në zemrën e robit që e dua. Atë as engjit nuk e shikojnë që ta shkruajnë, dhe as shejtani nuk e shikojnë që ta prishin atë. Do të thënë është një lidhje për ne nga jashtë, që shohim misteriozet e pakuptueshme, por vetëm në veprimet, kur derdhet në veprime, atëherë mendojmë dhe themi se ka rob kaq të sinqert. Po në rast po dëmet, çfar dëmesh kanë nga punët e kryera pa sinqeritet, për shemb? Si shtame, kundër të sinqeritetit është hipokrizia, dhe është nga gjërat më të urryera në islam, hipokrizia. Të bënë që vepra jote të mos pranohet, bënë që të meritosh dëshkimin e Zotit në botën tjetër. Dhe ne në këtë botë jetojmë për t'ju bindur Allahut, ne si musliman, për të bërë urdhrat e ti. Nëse nuk arrim dot t'i bëjmë me sinqeritet, të pak të mundohemi të ruhemi sa më shumë nga hipokrizia. Se për dënimin e ashpër që meritojnë hipokritët në ditën e gjykimit, thuhet se do të jenë në fund të xhehenemit. Më them mjafton të lexosh disa ajete për të friksuar aq shumë sa të mos e çosh në përmend për zjerjen e niyetit, për zjerjen e qëllimit, dashjen e kënaqësisë të dikujt tjetër bashkë me kënaqësisë së Allahut. Ne jemi në fund të emisionit dhe kisha dëshirë ta mbyllja, ne përmendëm disa shembuj sinqeriteti, përmendi Doriani. Nëse keni ndonjë shembull për ta mbyllë këtë emision me shembull nga jeta e profetëve sahabëve apo jeta e dietarëve të ndryshëm që kanë jetuar një jetë me të vërtetë sinqeriteti. Po. Siç tham që më të sinqertët tek Zotet janë profetët. Nga profetët që përmenden edhe në Kur'an se ka qenë vërtet të sinqert, ka qenë profeti Musa alayhiselam, që thotë inna kana mukhlasan wa kana rasulun nabiyya. Do të thënë ai vërtet ishte rob shumë i sinqert. Dhe ishte profeti i dërguar që kishte dërguar Allahu xhaleshanuhu. Sinqeriteti ishte edhe tek Jusufi alayhiselam që e bëri të ndalej nga ajo çka e thrisnin në një vepër të keqe. Sinqeriteti ishte tek të gjithë njerëzit e mirë që pasuan rrugën e profetëve, sahabët, tabiinët dhe ata që erdhën pas tyre. Tregon Sufjan al-Thauri për rëndësinë e sinqeritetit dhe sa shumë ishin të fokusuar ata për të ruajtur këtë ndjenjë. Thot, gjëja që kam pasur më shumë vështirë për të kultivuar në zemrën time është sinqeriteti. Sa herë që mundohesha ta fshija të shkulja rrënjët e hipokrizisë, në kundër të sinqeritetit, si kur mbinte, thot, kjo hipokrizi. Dhe kështu e kam pasur vërtet të vështirë për të fituar këtë. Sinqeriteti është diçka që përjetohet. Është diçka ëmbëlsi që njeriu duhet ta përjetojë, se me histori, me tregime, me teorira nuk i gjenet fund. Po. Kjo është. Provoje ta kuptosh. Ju falenderoj të dyve për këtë bisedë këndshme. Të nderuar dëgjues, ishim në koha për syfyr, kishim të ftuar me myftin e Beratit Baftiar Kllezin, gjithashtu ishim dhe me drejtorin e kulturës në komunitetin musliman të Shqipërisë, zotin Dorian Demetja. Ne kemi ardhur në fund të emisionit. Ju falenderoj që na dëgjuat. Gjithashtu presim edhe sugjerime për tema që mendoni dhe dëshironi që ti trajtojmë në studio. Uroj një agjërim të mbar dhe adhurime të planuara. Bashkë dëgjojmë një tjetër emision.